Rikthemi dhe njërë bisedës së cilën e ndërprejmë pak më herët me zotin Arbnor Sadiku, analist njohës i çështjeve politike. Zoti Sadiku, të përshëndes edhe njëherë, ndjes shumë, por për shkak se nuk ju dëgjuat mirë, më duhet ta ripërsërisë edhe njëherë pyetjen. Atëherë, referuar dhe materiali që sapo ndoqëm. Kur Kosova vitin e kaluar bleu dron nga Turqia, tha Albin Kurti, tha se tashmë Kosova është një vend më i sigurt. Sot Albin Kurti ndodhet në Ankara në takim me Recep Tayyip Erdogan dhe një ndër temat që është diskutuar përveç ekonomisë është dhe industria e mbrojtjes, industria e mbrojtjes dhe ne do të shohim në vazhdim se çfarë konkretisht ka premtuar Erdogan në këtë sektor. Duke patur parasysh realitetin që është rajoni i Ballkanit Perëndimor, si e shihni këtë takim dhe këtë mbështetje që jep Erdogan? Po thjesht të thash edhe më parë, ndoshta kishëm një vështirësi. Të dëgjuam, kështu që ju lutem ta përsërisni edhe një herë. Faktikisht raportet me Turqinë të Kosovës kanë qenë shumë të ngushta dhe reciproke në kuptimin e mbështetjes për Kosovën, pasi që gjitha qeveritje vetëm kjo e grupi Kurti kanë pasur punë me presidentin Erdogan pasi që ai një kusht të gjallë, kjo është president. Dhe natyrisht mbështetja e tij nga shi Kosovës dhe shteti Turqisë ka qenë në disa dimensione, veçanërisht në kushtin e mbrojtjes, ku janë ble shumë armë, disa për tyre ndoshta janë dhënë në rrallë nga Republika e Turqisë për Kosovën, një të në të në posur e do të të pilot në perën në shkarakët të kërpës të gëllisë e Kosovës të është në pilot të i në aspektin në ushtarakësën dhe të të shumë në interjerëve dhe shumë punëshat të tjera në atyre i në shkarakët të kërpës të gëllisë e Kosovës. Pra, Kosova ka pasi me tonë një parullëj bashkëpunimi të fort dhe si soj ka pas zmanë ka loj bashkëpunimi të fejlë në gjitha pusha sepse Kosova dihet që së fundmi jo vetëm që ka qenë si me vanë një farë loj bashkëpunimi u shtarak të dhe në pushën e diplomatis pasi që le të pajemi shumë njohje që ka sigurua Kosova së fundmi kanë qenë falje dhe Republikës së Turqisë pasi që ajo është edhe anëtare le të themi e organizatës muslimane dhe internacionale, ku aty ka kërkuar domethënë një përshkak prezencës së saj të madhe ekonomike në ato vende dhe një vje në Republikës së Kosovës. Prandaj le të themi raport kanë qenë shumë të ngushta dhe ky takim i sotit me kryeministin Kurti e konfirmon atë që le të themi Kosova ka pasur një parallel dhe vazhdimësie të raporteve të mira në sferën ekonomike, për kësaj që një pjesë e madhe të investimeve në Kosovë janë nga Turqia, le të themi privatizimi i aeroportit të Kosovës i Kecit që ka bërë me faturimin e energjisë elektrike, pastaj në shumë banka të private në Kosovë janë përfaqësuar tani me pronë Republikës të Kosovës e bizneseve që vinë nga Republika e Turqisë. Dhe kësi sojë raportet përveç që janë të shkëtyshme, janë dhe të ngushta dhe reciproke në dhe vende dhe kjo e trashe gënë dhe të njëtë vizita e së të që të bënë zotit.